Hai paura tu del bomero? Vezë që shkesh ka, hajtë gudë zë dajë me zë zbërë. Nuk ka e provokan kush, jo, me tur për të pusht, aso ka e provokan, e kush e ka kush? rënë edhe. Atletico E Madrid. hanë tënës. Real Madrid. Ma arët ke një gjatë.